Rama nuk e përjashton mundësinë e trazirave në zgjedhjet e 25 prillit, deklaron për Vizion Plus nga Ilirmeta prej çdo gjë Basha Pengi Berishës. Basha atur intensiv takimesh me qytetarët nga jugu në veri të vendit, lideri opozitës i vendosur nuk do të ketë bashkë qeverisje me Ramën pas 25 prillit. Nis vaksinimi punonjësve të hoteleve dhe resorteve, operatorët e konsiderojnë hap të rëndësishëm për të siguruar mbrëmjen e sezonit turistik. Procesi i vettingut fut në kolaps gjykatat, ekspertët thonë se shqyrtimi dosjeve të mbartura mund të zgjasë me vite, magistratura nuk e sqetot ngërçin. Raul Castro jep dorëheqjen nga drejtimi i partisë në pushtet, 89 vjeçari njofton largimin nga skena politike në Kongresin e Komunistëve. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinë, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar në Vizion Plus se nga presidenti Ilirmeta pret çdo gjë në 25 prill. Ai ndër të tjera ka thënë se nuk e ka përjashtuar edhe skenarin e trazirave. Rama ka ironizuar dhe liderin e opozitës duke e quajtur një kukull që përdoret nga Meta dhe Berisha. Kryeministri Edi Rama nuk mohon mundësinë që zgjedhjet e 25 prillit të shoqërohen me trazira. Nisur nga kërcënimet e Ilirmetës për prerje dore dhe tonet e ditë larta nga Vlora, kreu i qeverisë tha në emisionin në zgjedhjet 2021 në Vizion Plus se nga ai mund presësh gjithçka, duke qenë se tani është jashtë funksionit. Ilirmeta është totalisht jashtë vetes, totalisht jashtë funksionit presidentit, totalisht jashtë kapakut mendjes, çdo gjë mund presësh. Fushata elektorale, pavarësisht këtyre, jo kukulla, jo ndryshimi, është një fushatë elektorale e civilizuar, mund të them, natyrisht duke përjashtuar Ilirmetën dhe Saliu. Këta të dy janë ata që duan ta mbajnë Shqipërinë në atë qertullin e mendjes së tyre. E mendjes së tyre që është shumë e mjekulluar për shkak të reformës drejtësi. Rama shtoi se lideri i opozitës nuk është një njeri i lirë, e se është marrë peng nga këta personazhe për të zbatuar disa urdhra. Unë besoj që metafora e kukullës shpjegon më së miri natyrën e leadershipit të Kryeministrit Bashkë. Një leadership i dobët, pa karakter dhe tërësisht të adaptushëm si pas programit kurdisjes. Prezim Basha është një njëri i marpeng, njëri i kapur, njëri që është vendosur aty për të marë urdra dhe për të vepruar si pas tyre urdrave. Kjo është arsye si pas Ramës, pse ai ditët e fundit ka artikuluar shpesh tezën për bashkëpunim me Bashën. Kjo nuk është çështje preference, kjo është çështje domosdoshmërie, sepse nuk mund të ketë tejkalim të kësaj politike duke pasur në mes Saliun dhe Ilirin. Pa daljen e Saliut dhe Ilirit nga skena, nuk ka mundësi që politika të ngjitet në një skenë tjetër. Është e pamundur. Kreu i majorancës u ndal edhe tek pritshmëritë për rezultatin e 25 prillit, duke sqaruar se cilët janë numrat që ai do t'i konsideronte si humbje. Unë parashikoj midis 74 dhe 70. Çfarë do të quajë humbje? Duke bërë këtë parashikim, 74, 78, 88, po humbje çfarë do ishte? Asgjë që nuk është 70, nuk është humbje. Gjithçka është fitore. Pra, tani 70-a është humbje për ju. Natyrisht që 70 është humbje. Është koha që ne të prodhojmë. Për Lulzin Bashën, ndryshimi në 25 prill është i pashmangshëm. Lideri i opozitës vazhdon të refuzojë ftesën e Edi Ramës për të bashkëpunuar, ndërsa kërkon edhe mbështetjen e socialistëve me votë. Basha nisi një tur nga jugu i vendit për të vijuar drejt veriut. Ku nga zgjedhjet e 25 prillit në ndajmë vetëm 8 ditë, Basha ka nisur turin elektoral nga Saranda drejt Tropojës.
Në takimin e parë në Sarand, kryetari I demokratëve vendosi të jap mesazhin se nuk do të ketë një qeveri të përbashkët mes Partisë Demokratike e Partisë Socialiste. Tani kërkon të bëhet pjesë e qeverisë tonë. Përgjigja jonë është jo! Koha jote ka mbaruar! Bashkë është ndalur në Delvin të Pelena Levan, duke u bërë apel qytetarëve që ditën e votimit të mos harrojnë premtimet e paralizuara të kryeministrit Rama. 25 prilli është dita kur ndryshe nga këto 8 vite. Ai që s'mbajti asnjë premtim. Ai që 8 vite pati më shumë pushtet se kushdo tjetër që nga koha e Enver Hoxhës, por që e përdori vetëm për veten e vet dhe I harroi të gjithë, të djathtët majt. Me 25 prill e keni ju në dorë. Në Shijak, I cili është një prej qyteteve më të prekura nga tërmeti tragjik I 26 nëntorit, Basha paralajmëroi ashpër ata që përdorin fondet të rindërtimit si presion për votën. Mesazhi I parë nga Shijaku ju drejtohet atyre, atyre skufave dhe hijeve që vërtiten çësheve natën. Nuk keni asnjë shans të ndalni vullnetin e qytetarëve dhe qytetarëve, e fermerëve dhe fermerëve, e rinis Shijakut për ndryshim dhe ju garantoj gjithë qytetarët se pas 25 prillit I prit drejtësia, I prit burgu. Pas ditë bashkë takoi qytetarët e Krujës të cilve u bëri thirrje të mbështesin opozitën në zgjedhjet e 25 prillit. Fati burrave krenar të Krujës, fati burrave krenar të Shqipërisë, nuk do tjetë në dorë të 4 apo 5 njerëzve që kanë shtrydhur të rimpalës dhe I dinamër krye. Fati juaj me 25 prill është duar duaja. Me 25 prill është dita të vendosni me votën tuaj ndryshimin që përë qëto qëtarë. Laçi dhe Rosheni ishin telesat e tjera të kryetarit Partisë Demokratike Basha, takimet të cilat ai shfrytëzoi për të ftuar shqiptarët të votojnë numrin 9 e të japin një mundësi opozitës të qeverisë vendin. Kryeministri Edi Rama mohoi që të dhënat për sistemin e patronazhimit I përkasi Partisë Socialiste. Duke folur për paratërime në qytetin e Durrësit, shefi I qeverisë e krahasoi programin ekonomik të Partisë Demokratike me skemat piramidale. Të rinjve të Durrësit, kryeministri Edi Rama u sqaroi rolin e patronazhistëve. Pas publikimit të disa listave ku mbi 900.000 qytetarë të Tiranës ju bën publike të dhënat personale, bashkë me preferencën e mundshme politike, e për të cilat Partia Socialiste deklaron se nuk I përkasin asaj. Është një rrjet I tërë I organizuar njerëzish të gjitha moshave dhe që janë në gjithë Shqipërinë të organizuar dhe të angazhuar për ta komunikuar mesazhin dhe për ta marrë rezultatin. Rezultati I Partisë Socialiste është rezultati I angazhimit të secilit për jush dhe të mira e mira e mira të tjerëve si ju dhe për këtë unë jam shumë mirënjohës ju dhe të gjithë patronazhistëve dhe të gjithë aktivistëve të Partisë Socialiste të Shqipërisë. Dursakve krye socialisti u shpjegoi edhe propozimet ekonomike të Partisë Demokratike, që sipas tij I ngjajnë firmave piramidale të vitit 1997. Liri demokraci, liri demokraci. Rëmëjik, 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 e në ata që shkojnë atje me dy gishta, ata nuk shofin. Ata e marrin kalup në sapunit, edhe në fund fare, kur natën filloj u gurgullo barku, thonë piva shumë ujë me gaz. Mes investimeve më të rëndësishme që Partia Socialiste premton për mandatin e tretë qeverisës, është ndërtimi I portit të ri të Durrësit, që synohet jetë mi madhin mes dhe, e që do të gjenerojë vende të reja pune. Pas Durrësit, kreu I qeverisë u ndal në Gjirokastër, ku tregoi një histori me pallxhore për të ilustruar idenë se PD dhe LSI janë në një njëjta gjë. Çfarë numrish? 6. Kshu I thash dhe unë, jo tha, është 9. U të kuptoj tha, s'ke fajti tha. Dhe prandaj tha, edhe nga që nuk I ka dhënë dëm kësaj pune tha, njerëzimi, ka rënë dakord tha, që ky është numri idealit. 69. Vajtet e gjashta, 9 ke. Vajtet e 9, 6 ke. More 69, të mori djalli
E të qoj në djall! Në fund, kryeministri Edi Rama premtoi shtimin e investimeve në Gjirokastër. Unika kryemadhi i hodhi poshtë zërat për përçarje në radhë televizie socialiste Print e Grim, dhe këtë e bëri duke u shfaqur në krah të Luan Ramës, ku kërkoi mbështetjen e qytetarëve vlonjat. Kryetarja LSI-s Monika Kryemadhi ka deklaruar se Vlora do të shënoj humbjen e Partisë Socialiste në këto zgjedhje. Për të shuar çdo zë për përçarje në ekipin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Kryemadhi ka dalë në krah Luan Ramës, duke u bërë thirrje, edhe socialistëve të votojnë LSI-n. Dhe unë jam e bindur se Luani tha do të shkojmë 3 deputet në Vlorë, po ta ndajmë vlonjatët mendjen mirë, jo 3 shkojnë, po dhe forcë të pare nxjerrin Vlorën. Kryemadhi ka artikuluar një paralajmërim të ashpër për ekipin e Partisë Socialiste. Ju jap fjalën që nuk do t'i ndahem balozit të rilindjes që është në gramat e fundit. Ati që shkatroi çdo vlerë socialiste. Por nuk do t'i ndahem as dyshes të balerinave të bandës Astirit, Afrim Qendros dhe Damian Gjiknurit. Dhe ju a bëjti qartë që metodën e blerjes votave që bënd të Afrim Qendro, kur ishte drejtor në ndërmarjet e bashkisë Edi Ramës, nuk e implementon dot në Vlorë. 8 ditë para zgjedhjeve, Monika Kryemadhi u ka bërë thirrje vlonjatëve të mbështetin Lëvizjen Socialiste për Integrim. Erion Velia i kërkoi votat në zallë herë për mandatin e tretë të socialistëve. Kryebashkia ku kujtoi banorëve të zonës se kryeministri Edi Rama ja doli të përballonte pasojat e tërmetit të pandemisë. Janë njerëzit e mirë. Zgjidhni atë që nuk na la vetëm në kohë të vështira, sipas tërmetit dhe gjatë pandemisë. Këtë thirrje kryebashkiaku Erion Velia ju adretoi banorëve të Zallherrit, kundër të tjerë ashtoi se Rama i bashkoi të gjithë për te bindjeve. Njerëzit më të mirë, ata që kemi më xhan, ata që i kemi më pranë zemrës, ata që i du më fort, tipikisht i kemi takuar një situatë vështirë. Edhe e deshi historia që të na përballte me ca sfida që si kishte në dorë qeveria. Se kur të vjen tërmeti dhe pandemia nuk ke asgjë në dorë. Po në atë moment ne zbuluam kush janë njerëzit e mirë. Ishte ky moment ku ne zbuluam që Edi Rama mund ndërton të shpit, që Edi Rama mund sillte vaksinën, dhe që Edi Rama mund na bashkonte të gjithë për te bindjeve tona për te të përpara. Velia ironizoi kundërshtarët duke kërkuar banorëve të kësaj zone të mos votojnë më për ata që i zë stresi dhe braktisin punët. Duhet shohim cilët prej këtyre përfaqësuesve janë miqtan. Është Edi Rama që solli vaksinën e po bëjmë shpit, apo janë këta që fjetën gjumë, që 2 vite ikën nga puna, i kapi stresi me rrogat larta. Nëse këta janë kaq të stresuar dhe ikin nga parlamenti dhe këto rrogat larta apo i stresojnë shumë, un kam një propozim. Ti lejmë dhe 4 vite të pushojnë, t'ju kaloj stresi dhe ne që nuk na kap stresi, të ecim përpara bashkë me Edi Ramën. Ndërsa kandidati për deputet Xhemal Qefalia u shpreh i bindur se Partia Socialiste do të vendosë rekord në 25 prill. Në Durrës nisi sot vaksinimi i punonjësve të stafeve të hoteleve dhe resorteve. Shoqata e turizmit dhe ekspertët e fushës e konsiderojnë këtë proces mjaft të rëndësishëm për rimëkëmbjen e sektorit të prekur nga kriza e Covid. Ka nisur këtë të shtunë vaksinimi i stafeve të hoteleve që operojnë në zonën bregdetare të Durrësit. Në total është parashikuar që sot të vaksinohen 450 punonjës nga 1000 që janë në këtë qytet. Ndërsa në rang vendit deri më tani janë paraqitur 2000 kërkesa për vaksinime. Operatorët turistike shikojnë vaksinimin si shpresë për rimëkëmbjen e sektorit, që është dëmtuar shumë rënd nga pandemia. Është një nevojë domosdoshme, sepse të gjithë stafet e strukturave turistike janë në kontakt direkt me klientin, kështu që është një domosdoshmëri që klienti të jetë i sigurt këtë sezon, të cilin ne mezi e presim për të rikuperuar ato humbje dhe ato goditët më që kemi marrë në vitin 2020 edhe tashti në vazhdim nga pandemia. Prej disa kohë, shoqata dhe vetë stafet e hoteleve kanë kërkuar të marrin injeksionin e vaksinës para nisjes së sezonit turistik. Kemi kohë që kërkojmë dhe në takimin e fundit që kishim me kryeministrin, ai mori përsipër dhe u realizua kjo gjë që ne futeshim në listën prioritare të vaksinimit.
Kjo për ne është një gjë shumë e mirë sepse kemi pas kërkesa të vazhdueshme nga partnerët tanë ndërkombëtar. Ndërsa në total në Durrës që prej fillimit të vaksinimit dhe deri më tani janë vaksinuar 16,000 persona. Sot pritet të mbërrinë të tjera doza vaksinash anti-Covid, të cilat do të përdoren për vaksinimin e grupeve të tjera të popullatës. Ne do të lidhemi tani me zëvendës ministren e Shëndetësisë, Eugena Tomini, e cila do na jap më shumë detaje. Zonja Tomini, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për pesën. Sa doza pritet të mbërrinë dhe për cilat grupe do të përdoren ato? Sigurisht është partia në vijim e kontraktimit që ne kemi pasur për kundrejt AstraZeneca-s. Dhe janë rreth mbi 40,000 doza që vinë ditën e sotme, ndërkohë përvijohet po përsëri nga Emiratet e Bashkuara përsëri AstraZeneca të vinë në sasinë e 50,000 dozave përsëri ditën e nesërme dhe të përvijohet më pas me Pfizerin që është po përsëri në dy ditët e para të javës sipas kontraktimit me strukturën e Pfizerit dhe ndërkohë sasitë e programuara për kundrejt rutinës dhe kontratave që janë përcaktuara edhe me kontraktimin e drejt për drejt me firmën kineze, pra që shtojnë një stok të jashtëzakonshëm për të hyrë në vaksinimin masiv akoma më gjërë, duke bërë vaksinimin paralel të grupeve të riskut. Sa është në total numrit vaksinuar dhe a vazhdon të ketë refuzime? Deri në këto momente janë mbi 316,000 individ që janë vaksinuar dhe një pjesë e tyre që kryesisht janë personeli i bluzave të bardha, personeli infermierorë dhe mjek të cilët janë përvijuar me vaksinimin edhe të dozës së dytë, pra mbi 21,000 vijojnë të vaksinohen për vetë faktin se doza e dytë kërkon dhe intervale kohore të ndryshme nga njëra vaksinë tjetrën. Refuzime, përsa i përket refuzimeve do të thoja më të për shtyrje. Shtyrje në kohë të individve që e kanë kaluar, që kanë ende antikorpe, sepse kanë bërë titrin e mbrojtjes për kundrejt COVID-19, por refuzime aktualisht populata e ka përkrahur masivisht vaksinimin me të gjitha llojet e vaksinave. Po efekte anësore, ka individ që kanë pasur? Kemi patur efekte anësore, kemi një survejancë e cila si çdo program tjetër imunizimi edhe për vaksinat e futura ndërkohë gjatë periudhës pandemisë, është një sistem i tërë që monitoron në reakcionet ose ngjarjet e padëshëruara pas vaksinimit, janë minimale, jo esenciale dhe nuk kemi pasur reakcione serioze. Kësaj përket se cilës nga kategoritë e vaksinave. Asnjë serioze, asnjë efekt anësor serioz. Kur themi serioze, sigurisht që nuk flasim për një temperaturë, për një dobi trupore, nuk përdhimje muskujsh, apo dhimje kocka, dhimje të përzirit që përshmu AstraZeneca e ka në diferencë me vaksinat e tjera. Flasim për serioze, flasim raste që mund tjetë meningiti, encefaliti, apo edhe raste që janë fatale. Nuk bëhet fjalë për asnjë rast që të kemi pasur rast serioz për kundrejt fushatës masive dhe për kundrejt çdo kategorie të vaksinave që kemi në aplikim. A do të realizohet premtimi për 500,000 të vaksinuar deri në maj? Ritmet aktuale, për të thënë të drejtën, zonja Bravera, tregojnë një premisë akoma më pozitive, sepse aktualisht duke shkuar ndoshta rreth ditës së sotme përfundojmë edhe 320,000 të aplikime, sigurisht deri në fund të majit me këto ritme. Populata që po përkrah këtë fushat masive, sigurisht do të tregoj shifrat e tjera. Ditët e fundit, shifrat e të infektuarve dhe të viktimave janë ulur ndjeshëm. Kur mendohet ishin kufizime dhe themi plotësisht në normalitet? Sigurisht është një situatë optimiste dhe për të vlerësuar përsa i përket rënjes të gjithë indikatorve monitorues. Por jemi akoma ende herët për të hequr të gjithë elementët kufizues ose masat shtrënguese që kemi aktuale. Sepse normalisht mund tjetë edhe një periudhë tranzitore. Ne faktikisht duhet të mobilizohemi të gjithë në përmjet ndërgjegjësimit personal, kolektiv, të zbatojmë edhe në vijushmëri masat, edhe të po vijon vaksinimi masiv, deri në një imunitet masiv, kolektiv, jemi akoma lartë. Edhe pse vaksinimi po ecë me ritme të jashtëzakonshme, po shpresojmë që të jemi në një sjellje me transmetueshmëri të ulët të virusit që të mos kemi tendencën e rritjes së vlerave, qoftë ato spitalore, po edhe të pozitivitetit.
Senator Domini, jemi një javë larg zgjedhjeve dhe kryeministri Rama e ka kthyer vaksinimin në shtyllën kryesore të fushatës dhe në fakt opozita ka akuzuar vazhdimisht se procesi po keq përdoret. Ju si përgjigjeni këtyre akuzave? Nuk do bashkohesh absolutisht me asnjë akuzë të tillë, ku shëndetje publik është në rang të parë mbi çdo element tjetër politik. Dhe ndërkohë që në mbar botën po luftohet për të patur sa më shumë raste të vaksinuara, sa më pak raste me forma të rënda. Dhe ndërkohë që sa të kemi sa më shumë vdekje, ky është objektivi kryesor jo vetëm i qeverisë, por i të gjithë luzave të bardha për të imunizuar sa më shumë popullatën. Faleminderit për këtë lidhje direkte. Faleminderit dhe ju. Vjojme e cime të tëra zhvillime, gjykatat përballen me një ngarkesë të madhe çështje për shkak të largimit të shumë gjyqtarëve nga procesi i vettingut. Ekspertët thonë se kjo situatë mund të zgjasë me vite, pasi shkolla e magjistraturës nuk është në gjendje të furnizojë institucionet e drejtësisë. Vendet vakante që janë krijuar pranë gjykatës së posaçme kundër krimit të organizuar dhe në apel, po rrezikojnë që t'i çojnë këto institucione në kolaps të plot. Aktualisht, gjykatat në të dyja shkallët kanë të lira 16 vende. Thënë ndryshe, ka shumë pak gjyqtar për t'i bërë ballë fluksit të dosjeve. Por ekspertët thonë se ky kaos për shkak të vettingut është gjithashtu prezent dhe në gjykatën e apelit të Tiranës dhe në atë administrative. Gjykatat e apelit kanë rënë pothuajse të gjitha. Gjykata e Tiranës, sidomos posaçërisht, është në situatën shumë të vështirë. Apeli administrativ po ashtu është në situatë shumë të vështirë. Dhe tashmë kemi shumë të vështirë, akoma më të vështirë kemi gjykatën e posaçme çkallës së parë dhe gjykatën e posaçme të apelit, e cila është në pothuajse në pamundësi funksionimi normal. Dhe për mendimin tim, me katër gjyqtarë që kanë gjenë në shkallë parë, nga të cilët dy pritet të shkojnë në apel së shpejti, dhe nga ana tjetër ka vetëm një kërkesë për të konkuruar për këtë gjykatë, kjo tregon që kjo gjykatë me tre veta nuk e di se si mund të funksionojë. Shkolla magjistraturë, sipas ekspertëve, nuk mund të plotësoj vendet bosh në gjykata. Përpasoj shqyrtimi çështjeve do të zgjas disa vite në të gjitha shkallët e gjyqësorit. Zëvendësimet e planifikuara me zëvendësime normale që vijnë si pasojë e sistemit magjistraturës nuk e zgjidhin kurrë, përkundrazi, ka totalisht, nëse ne do mbetemi atje, ne do përballemi situatë ku thjesht nuk do bëhen më gjyqje fare ose do bëhen gjyqje një herë në një seancë, njërë në 3-4 muaj dhe do zgjasin gjyqje 3-4 vjet në shkallë parë dhe shumë vite të tjera në apel. Ekspertët kërkojnë që Ministria e Drejtësisë të krijojë një plan pune ku të shikohen hapësirat ligjore për të plotësuar vendet vakante, duke shmangur kështu pirgjet me dosje që presin për gjykim. Policia e Fierit ka zbartur ngjarjen e rëndë ndodhur pas ditën e së premtes ku mbeti i plagosur Pashk Palnika. Ngjarja ndodhi në fshatin Sulaj të Fierit ku 33 vjeçari mbeti i plagosur nga 3 persona. Sipas policisë është arrestuar Kiri Mërnica, Mirand Mërnica dhe Lili Biçaku, ndërsa shpallur në kërkim Robert Mërnica. 3 personat me mbiemrin Mërnica janë të afër me njëri tjetrin, ndërsa Lili Biçaku është shoku i tyre. Këta të fundit dhe Pashk Palnikaj u përfshin në një konflikt për motive ende të paqarta, ku 33 vjeçari u qëllua me armë zjarri. Kiri Mërnica ka qenë në arrest shtëpie pasi akuzohet si përfshirë në një ngjarje të ndodhur në vitin 2019, ku vra me armë zjarri 23 vjeçari Florian Selimi. Burg pa afat ka dhënë gjykata e Peratit për dy vëllezrit Marini dhe burg me afat 30 ditor për vëllain e tretë, të cilët akuzohen për plagosjen e efektivit të policisë. Gerald Arian dhe Marius Marini kanë mbërritur në ambientet e gjykatës në masa të rrepta sigurie. Ata akuzohen për plagosje me dashje dhe kundërshtim të forcave të policisë. Konflikti nisi mes familjes Marini dhe fëmijëve të tyre, të cilët njoftuan edhe policinë. Njëri nga vëllezrit Marini tentoi të merrte armën e shërbimit të efektivit të policisë dhe si pasojë përplasjes fizike, arma u shkret dhe mbeti plagosur polici Julian Xhahalili. Brenda 5 vjetësh, porti i ri i Durrësit do të jetë një nga pikat më strategjike të turizmit në të gjithë Ballkanin. Investitori Mohamed Alabar ka shpjeguar detajet e projektit gjigant, zbatimi të cilit pritet nisë shpejti. Këto janë pamjet e masterplanit për portin e ri turistik të Durrësit, që pritet të jetë më i madhi në Ballkan. Ky port do të kthehet një nga pikat më të rëndësishme strategjike të vendit,
Shumë shpejt, pritet të nisin punimet dhe brenda 5 vjetëve, ai do të kthehet në një forcë të madhe të turizmit. Investimi prej 2 miliard euro është financuar nga kompania Emar Group, një prej më të mëdhave në botë e cila ka realizuar veprat si Burj Khalifa apo Dubai Opera, është tregues për potencialin që pritet të ofrojë projekti. Si përmarsi, Mohamed Alebar është shprehur mirënjohës për mundësin që ishtë dhenë për ndërtimin e portit të ri. This is a historic moment. Ky është një moment historik në jetën time dhe në jetën e Shqipërisë. Ju siguroj që do të punojmë fort. Do t'i bëjmë gjërat të duhura në kohën e duhur. Ne duam që të keni besim në investimet tona. Ua detyrojmë shqiptarve dhe qytetarve të Durrësit. Me mbështetjen tuaj nuk kam asnjë dyshim që do të lëvizim shumë shpejt. Projekti është i ndarë në 5 faza. Forti do të ketë një infrastrukturë të re për ankorimin e mjeteve lundruese, çka do të cilë edhe rritje të ndjeshme të turizmit, si dhe hapje në vendeve të reja të punës. Brenda kompleksit do të ndërtojnë gjithashtu një seri investimesh si ambiente argëtuese, qendra tregtare dhe hotele me 5 yje. Qeveria shqiptare nënshkroi në nëntor të vitit të kaluar marrëveshjen me Emiratet e Bashkuara për transformimin e hapësirës së portit të Durrësit. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, ka kërkuar Serbisë të bëjë drejtësi për viktimat e luftës. Sipas kryetares së shtetit, ky hap do të mundësojë dialog të sinqertë dhe do të sjellë paqen mes Prishtinës dhe Beogradit. Drejtësia për viktimat është e vetmja mënyrë, sipas presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, që të ketë paqe mes Prishtinës dhe Beogradit. Osmani dhe kryetari i kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, në 22 vjetorin e masakrës në Çikatov, bën homazhe pranë kompleksit memorial. Presidenti e cilësoi si një prej masakrave më të tmerrshme të luftës, që sipas ai tregon qartë qëllimin e Serbisë. Qëllimi i tyre nuk ishte vetëm spastrimi etnik, por ishte që ta zhdukte popullin shqiptar nga faqja e tij. Sepse vetëm ditën kur të ketë drejtësi për të gjithë të rënët, për lirinë tonë, atëherë edhe paqja dhe po ashtu stabiliteti afatgjat në rajonin tonë do të jetë i mundur. Ndërsa krye parlamentari Konjupca tha se kriminele qarkullojnë ende të lirë në Serbi. Çka është më e keqja, ka të bëjë me faktin që nuk ka pas drejtësi për masakrën e Çikatovës. Ende shumë kriminel që kanë marrë pjesë drejt për drejt në masakrën e Çikatovës janë të lirë. Janë në Serbi, nuk e përashtoj që ndonjëri prej tyre mund të jetë edhe në Kosovë, por kjo është krim i shumë fisht. Qeveria Albin Kurtit ka përsëritur se nuk do të ketë një marrëveshje gjithëpërfshirëse mes dy vendeve, nëse Beogradi nuk do të kërkoj falje për gjenocidin. Deputeti Fidel Ylli është zgjedhur në krye të Komitetit Olimpik Shqiptar, ai ka arritur të marrë mbështetjen e 40 anëtarëve të asamblesë. Fidel Ylli është zyrtarisht presidenti i ri i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar. Mesditën e kësaj shtune u mblodhi asamblea e 24 të përgjithshme zgjedhore, ku 57 anëtarë ushtruan të drejtën e votës, nga të cilët 37 ishin anëtarë federatash. Pas votimit, deputeti Fidel Ylli ja doli të triumfojë me 40 vota, duke lënë pas dy kandidatët e tjerë, Vojo Malo me 12 vota dhe Martin Biba me 4 vota. Pas fitores, presidenti i ri i Komitetit Olimpik doli në një prononcim për mediat, ku theksoi se prioriteti i tij do të jetë sporti elitar. Jap fjalën që do të gjendem pranë të gjithë federatave, jo vetëm të federatave olimpike, por dhe atyre jo olimpike, që sportin në Shqipëri të shkojë dhe të shkëlqej më i marr, sepse e shpjegova edhe në fjalën time që ne duam të hymë në Europë, po me sport kemi hyrë në Europë. Dhe unë jam i prirur që sportistët tanë, elitarë, si atletët, si peshngritësat, si mundësat, notarët, gjimnastët, gjudistët dhe taekwondoja të kenë mundësi që të hyjnë në Olimpiadën e Pekinit me kualifikime. 23 federata nuk morën pjesë në zgjedhje, ndërto dhe ajo e futbolit, të përjashtuar nga asambleja për shkak të mungesës së dokumentacionit. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit edhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do të takojmë në edicionin e fundit informativ, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Ropafshim.